E kur themi është obligim agjerimi, a është për çdo kënd obligim apo është për njerëz caktuar obligim agjerimi i Ramazanit? Dëgjone të ndrëdhë dhe zërë, kush e ka obligim agjerimin? Kush e ka bërsh me agjeru Ramazanin? Fillimisht obligim me agjeru Ramazanin e ka gjdo musliman dhe muslimane. Nëse është musliman dhe muslimane, obliguan me agjeru Ramazanin. Në kusht i agjerimit është, i obligueshmëri së agjerimit është të qenërit musliman. Kushti i dytë është të jetë moshëritur, të ketë arrit moshën e pjekurisë, adoleshencës, pubertetit. Do të thonë, të ketë kaluar periudhën e fëmirisë dhe tash është adoleshent. Dijen shenjat e adoleshencës dhe dijen simptomet që i njeh edhe mashkull edhe femra. Prandaj, kushdo që ka arrit moshën e adoleshencës, obligohet të agjëroj. E ata që nuk janë adoleshent, për shembull, mesatarja e adoleshencës të femrat është 13 vjeqare, ndërso mesatarja e adoleshencës të mashkut është 15 vjeq. Ka mundësi ndë një femër më vonë hynë në adoleshencë, po edhe më herët. Ka mundësi ndë një mashkull më herët hynë, po edhe më vonë. Po kjo është mesatarja, 13 për femër dhe 15 për mashkuj. Mirë, në qofë se i ka 10 vjetë fëmiju, s'ka i në moshë në adoleshencës. E këtë qëfarë bënë magjërimin? Kanë thonë djetarët tanë se është e kërkuar nga prindrit që me mësu magjëru. Ajë se ka obligim, mirë pa duhet nga disa dit me kërku pejti magjëru. Që të mësuhet magjëru, po edhe që ta respektojnë mujin. Andaj, kur një fëmijë rritet pe mujë 10 vjeqare, agjëran edhe kur se ka pas obligim, dhe e respekton mujin, nuk han, a i kur të rritë e ka obligim, a i gaqim i edukuar që, me i net gati këti muaj. Andaj, më thonë, është obligim për gjdo musliman të moshëritur, por kjo nuk nënkupton se duhet me lehtësi, me ilon fëmijit, me bëjt që ka dojnë. Fëmija veçanisht që ka kalu moshën 7 vjeqare, 10 vjetë, 11 vjetë, duhet me i thonë agjerat në i ditë, ose me ilon nëse do më agjeru, sa të donë, sa të ka mundësi, mos me pengun nga agjerimi. Dirisa nuk i bëhet ngarkes dhe penges agjerimi. Ka mundësi e rënën agjerimi, du me thonjë, ta shpreshe. Mirë, për nuk për rëndën me lehëci për agjeran, me knaci për agjeran leje. Ka njerën në ndodhë që për shambull disa prind, me thonë, fëmis me zërja ku më prish në gjerimin se i vogël hala, i ka 11 vjetë. Ashtë a prish me zërë, elhamna që për agjeran. Nëse nuk i bën ngarkes, nëse nuk i bën problem, le të agjeran, mësohet. Dhe plus asoj ka shpërblim për të edhe baba, edhe nona, edhe fëmiju, gjithë kanë se vapë në këtë vej për të mirë në pëtën. Gjithashtu, prej kushteve që duhet me i plëcu një njëri që tjetë obligim për të agjërimi, është mon të jetë i vedishëm dhe i menqër. Dhe njëri që e kuptan se e ka obligim Ramazanin. Njëri që ka probleme mentale, në mentalisht ka probleme. Deri në atë shkallë sa që nuk dimi i dalu gjerat. Se dikush ka mundësi, ka disa probleme mentale, po nuk janë serioze. I kupton gjerat, të kupton kur flet, e din qka është me i thonë është bërqë. Ky nuk ban pjesë të. Por aj që ka probleme serioze mentale që nuk kupton gjerat, nuk dimi i dalu senet. I thush është bërqë, a i din qa borqë. Për shambu, zotë në rujtë, ka probleme serioze mentale, e ky ju. Për ndryshe, njëriju nëse është i shëndosh mentalisht, obligohet me agjeru muajnë e Ramazanit. A i thamë tjetë musliman, apo tjetë moshëritur, tjetë i shëndosh mentalisht, dhe gjithashtu tjetë nga ata që ka mundësi me agjeru. Kush është ai që ka mundësi me agjeru? Do me thonë, mos të ketë ndonjë nga pengesat që pengojnë agjerimin. Si kurse nëse kemi kohë përmarim në fund, ose e lojmë për javën tjetër. Për shambull, njëriju që është ishnosh, nuk është i smut. Edhe shëndeti është prej kushteve të obliguashmi së agjerimit. Ose gruaja cila, në më thonë, nuk është me cikla, po nuk është lehonë. Nga se cikla dhe lehonia pengojnë agjerimin. Dhe njëriju që është vendas, nësë është në vend vetë, nuk është ullëtar, të gjithë tha e kanë obligim agjerimin e muajt Ramazan.
këtu e në kategori që kanë obligim, në agjerimin e muajit Ramazan aftën.